Ku i harxhon paret? Una? Po. Se me fitu fiton, shyqyr Zotit. Nuk i ki punë Qyre? Keq, ama Ja, ku i po. harxhon tash? Ideja është ku me i harxhu, se me fitu fiton, e di ku i fiton. Po ku i harxhon? E, i harxhoj në beton, në armatur, në ceva tuhi, qysh i thonë aty, në rrymë, në smart home, në digitalizim. Okej, pra Që është? nuk i harxhon, po i investon përsëri. Absolut. Pra, do të thonë nuk i fut në harxhim, po në investim. Okej. E kështu për jetën private ku i harxhon? Ku bën pushime? Ku shkon, ku kënaqesh? Ja, për pushime po. Mundona pjesën një javore në vetë, m'ja kushtu familjes, për fat keq. Veç një javë shkoj, Vetëm pa një i javë. lo ata mi zgjedh. Ku dojnë ata, unë jam rapa aty. Zakonisht ka shkoni? Po unë më varet, në vend ku dojnë, se kam caktume. Veç e qesim pikën ku e kam Ku dojnë mundësi. ata dhe? Unë për shembull e kam problem, pa gruaja ime priton me udhtu gjatë me aeroplan, po 2-3 orë ku ka, po. Okej, bukur shumë. Edhe unë pritoj gjatë të aeroplan. Unë s'pritoj, Unë unë pritoj. s'pritoj. E kom pas, ti vetëm erdha shkova, ula erdha.